Ky është prodhimi si vjetshëm. Ky është Black Magic-u dhe kjo është Victoria që unë prodhoj. Besoj është prodhimi që do të dëshironte çdo fermier. Romeo Mille në vitin 1994 u largua nga Shqipëria me mendimin për të mos u kthyer më në vendlindje. Në moshën 16 vjeçare, ai braktisi shkollën për të kapur gomonën që do ta çonte në Itali. Rastësia deshi që puna e tij e parë të ishte në bujqësi. Çfarë pa dhe mësoi në serat e rrushit në Itali, vendosi ti praktikoj ato në fshatin Gogolas të Fierit. Gjatë eksperiencës që kam marrë atje, kemi punuar zakonisht në sera me varietete të hershme. Kemi marrë eksperiencën dhe mënyrën e kultivimit dhe janë kanë rendimentin më të lartë. Dhe kryesisht kemi Victoria, Black Magic, Cardinal, edhe varietete pafara, dy varietete, kam edhe dy varietete pafara me për provë. Në 5 hektar sera, Romeo ka mbjellë varietete të ndryshme të rrushit. Shumë lëshmëria e kultivarve e bën atë të jetë fermeri i parë që çel sezonin e eksporteve të këtij fruti. Këtë vit kanë filluar në datën 25 maj vjeljen e parë, edhe vazhdojmë gradualisht, pasi vreshtaria ka do vjeles një dorë, pastaj do kalosh radhën her pas here. Shes deri në nëntor, dhjetor, pasi kanë varietete të ndryshme. Hershmëria e pjekjes së rrushit Romeo si siguron dhe çmimin që lakmon çdo fermer. Mendalisht është 3,30 € kilja. Pastaj gradualisht vjen duke rënë normalisht duke u shtuar mallin në drekë. Pas kësaj fitore, mbrapa qëndron mundi i një viti. Sfidat janë pafund. Unë filloj punë, ka rase filloj punë në orën 5 mëngjesit deri në 12 natës jam punë. Për 20 vitesh vështari jeton midis Shqipërisë dhe Italisë. Ai thotë se tani është momenti i duhur për të lënë gjithnjë emigrimin dhe për të shtuar sipërfaqen e të mbjellave në Gogolas.